Tomori i mundi po gradeci me rezultatin 4-1 në takimin që mbylli edhe javën e 15 të kategorisë superiore. Një fitore tepër e rëndësishme për Berata, si që tashmë barazon me Pogradecin, Laçin dhe Kamzën, në kuotën e 14 pikve në luftën për një vend në Super League sezonin e ardhshëm. Të zotët e shtëpis gjetën golin në minutën e 35 me Endri Bakiun, ndërsa 3 minuta nga fundi, pjesës parë, kapitini Klodian Arbri dyfishoj rezultatin. Në pjesën e dytë, tash të quajturit liqenorët ngushtuan diferencën me Jahaj në minutën e 53 me këtë të fundit që realizoi nga pika e bardhë e penaltis. Pavarësisht golit pësuar, vendasit rritën presionin drejt portës kundështare duke realizuar edhe 2 golet të tjerë. Në minutën e 63, Arbri shënoi golin e tretë për skuadrën dhe të dytin personal, ndërsa në minutën e 77, Mile vulosi rezultatin përfundimtar 4-1. Në renditjen e përgjithshme, Tomori parakalon Pogradecin për shkak të golavarazhit më të mirë.